Ka lindur pa këmbë pa duar, por është inspirim për të gjithë njerëzimin. Me pak fjalë, ky njeri është inspirim për të gjithë njerëzit. Nik Vučić ka lindur në Australi në vitin 1982 në një gjendje të rrallë. Pas lindjes, nënati biologjike nuk e donte, ndërsa ajo që e mori në përkujdesje dhe adoptoi ishte infermierja. Ai ka lindur pa duar dhe pa këmbë normale. Ai ka të zhvilluara dy këmbë të deformuara, të cilat me anë të një operacioni i janë dorë gishta, të cilat i përdor për disa funksione të thjeshta. Derisa flet për jetën e tij, Nik tregon se ka pasur fëmijë të vështirë. Ai përveç sfidave të adoleshencës, është marrë edhe me paragjykimin e shoqërisë. Në fillim, Nik është lutur tek për të pasur gjymtyrë normale, si të tjera. Por një ditë ai u pajtua me fatin e tij dhe filloi ta përçafonte jetën fare, ashtu siç ishte. Pas kësaj ai është kthyer në një inspirim për të gjithë njerëzit. Ai filloi të zhvillonte aftësitë e tij të mëdha dhe kështu mbaroi shkollimin e lartë me diplomë të dyfeshtë. Gjithashtu, ai ishte edhe aktivist në shumë organizata humanitare. Ne ka krijuar disa organizata humanitare dhe kompani të ndryshme të suksesshme. Gjithashtu ka shkruar disa libra të cilat janë kthyer në shumë gjuhë duke u shitur me miliona kopje. Megjithatë, në gjithë fatkeqësinë e tij ai ka gjetur diçka të madhe. Ka gjetur dashurinë. Gruaja e tij është mrekullia sipas tij dhe kjo ka shumë rëndësi për ta. Ai ndihet si gjithë të tjerat dhe nuk e vren mungesën që e ka në trupin e tij.